Flamurtari nuk ditë të fitoi. Vlonjatët u mundën në shtëpi nga Vllaznia me rezultatin respektiv 1-3. Sfida nisi me shkodranët protagonist që u hodhën me njerë në kërkim të golit avantajit, por pasimi fundit gaboi shpesh dhe thuaj se asnjëherë nuk u vu në prov, portieri Vlonjat Shpëtim Moçka. Duhej të vinte minuta e 32 kur mbrojtësi nga Maqedonia e Veriut, Filip Gligorov, shpërtheu nga e djathta, hyri bukur në zonë dhe shërbeu sakt për krujën, që me portën e boshatisur e pati të letë shtytopi në rjet. Megjithatë, vetëm 2 minuta më vonë Vlonjatët rikthyen baraspeshën me golin e shkodranit Xhevair Sukaj, që gjithashtu shtyu topin në rjet me portën e boshatisur pas një grushtimi të portierit të Vllaznisë Alen Sherri. Goli barazimit u dha zemër futbollistëve të flamurtarit, që filluan të ndërtojnë aksione të rrezikshme. Shkodranët në vim gjejnë golin avantazhit, por konkluzionet ishin shpesh të gabuara, me futbolistët që tentonin goditjet nga distanca, duke nervozuar edhe trajnerin Jonuz. Në minutën e 72, Vllaznia fitoi një goditje në afërsi të zonës dhe shkodranët e ekzekutuan mirë një skem duke shërbyer krymin mbi vijën e 16 metrave, ndërsa gjuajtja e mesfushorit u ndal në rrjetën e portës me dyshimin se u devijua edhe nga ndriçim Shtubina. Minutat e fundit u bën mjaft interesante, kjo për merit të flamurtarit, që ndonse me një lojtar më pak provoi deri në fund për të gjetur golin e barazimit, por nuk ja doli dot të kërcënoi rrezikshëm kuadratin e Sherrit. Pas ndeshjes trajneri flamurtari Dridan Sadedini u shpreh. Është vërtet që ishte një ndeshje që ne na duaj fitoria. Mendoj që çunat u përpoqën deri në momentin e fundit. Kuptohet që dalja me të kuqe e lojtarit ton dobësoi pozitat, pastaj ne erdhi dhe një gol i dytë i papritur. Unë nuk kuptoj faktikisht dhe arbitrat ishte asiste një penalti do me thënë në pjesën e dytë që mund të ishte edhe penalti e barazimit për ne dhe mendoj që çunat u sforcuan dhe ndanë më të mirë dhe në momentet e fundit. Rezultati pritej pasi neve prishëm skemat, ishtim lojtarët para dhe të dimi që nuk ishi më të prisni, mas duhe njëshim. Është e vërtet që jemi një gjendje të vështirë, por ne do bëjmë punën tonë, presim Korçën, do përpiqemi të rehabilitojmë çunat sa më mirë këto 2-3 ditë. Mendojmë për të marrë pikët, për të ecur para. Kjo situata e dimë gjithë. Mendoj që çunat janë profesionista, për momentin po japin shpirtin e zënë për këtë ekip. Do me thënë, me gjithë problemet që kemi, ne jemi aty duke u luftuar dëm për dëm me ekipet e tjera. Trajneri Vllaznisë Jonuz u shprehi kënaqur për 3 pikët e marra në Vlorë. After the red card, pas kartonit kushtet, është normale. It's normal. It's very difficult to play with 10 players. Është shumë e vështirë me lutje me 10 lojtarë. But I say my player. Po i thash lojtarëve të mi. Flamurtari they have good player. Që flamurtari ka lojtarë shumë të mirë. They have good player and kanë lojtarë të mirë dhe for me is very interesting player. Dhe ka lojtarë shumë interesant. Good quality. Kualitet mirë. Okay, but what to say after 3-1? Por që me thonë më strenjishit? They take the points and ne marrim pik dhe and see the other game. Dhe shofim për neshe tjera. Në shkod dhe kena një grup shumë të mirë dhe ta një po ashtu është ka lidhe shumë të mirë me ne dhe nga kjo e ceri ka ba që ne të marrim gjithë të pik. Po thuj se 15 pik dhe nuk jam pak si fillim kampionatit. Por është dhe drejt që unë kam luajtur 6 muaj më vonë dhe është kënaqësi e veçantë plus më vonë, pasi është një klub me traditë madhe dhe njihem, e tham sinqerisht, njihem në shpitime, por kjo është futbolli, sa të lozim këtu, njihem diku tjetër, jemi profesionist. Kena si objektiv të japim maksimumin çdo neshe, pastaj merrem neshet me radhë dhe të shohim pse edhe në Europë. Flamurtari e mbyll kështu fazën e parë të kampionatit në mënyrën më të keqe me 2 pikë dhe gjendet në fundin e tabelës së klasifikimit.